So po gjatë tani, mos e futi fitova i super. Si jeni, dëshironi të bëjmë një sfidë për 20 euro? Është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë. Nuk duhet të thoni as po, as jo, çfarë do lloj gjë që unë t'ju them. A jeni gati për këtë sfidë? Ndoshta. Nga jeni me origjinë? Kuka, Si e ke emrin? Elektra, Sa vjeç je? 49. Vërtet? Normal, Mendon se do t'i fitosh të 20 euro? Sigurisht. Udhëtoni shpesh? Sometimes. Ku ju pëlqen të udhëtoni më shpesh? Shqipëri, Në Shqipëri. Patriota? Of course. Of course. Keni dëgjuar ndonjëherë për kartat e SIM? Këtu, Këtu? Po. Normal, normale. Po për Super Simi keni dëgjuar ndonjëherë? Normal, A e dini ju që Super Simi ka internet të vlefshëm në 75 vende të botës me çmime super të lira? Diçka e natyrshme. Diçka natyrshme. E keni përdorur më përpara Super Sim Pikalin? Nuk besoj. Nuk besoj. So po gjatë tani, mos e futi fitova. Bravo, e fituat, i merituat. Bravo për rezistencën, urdhëroni. Falso? Jo, 20 euro për ju, bravo për rezistencën. Super Sim Pikal gjithashtu ju dhuron edhe një 30 GB që t'i përdorin në ato 75 vende të botës, si sapo ju përmenda. A i fitova? I fitove vërtet. Janë të tuat. Kalojmë sa më mirë. Mirupafshim.